Shqiptarët edhe gjitha troheve gjithmonë të bashkuar nga futbolli, Armand Duka i Federatës Shqiptare, Agim Ademi asaj Kosovare dhe Muhamet Sejdini i Federatës së Maqedonisë së Veriut, kanë pritur në Tiranë kreun e futbollit të Italisë, Gabriele Gravina. Një takim që shërbeu për projekte të përbashkëta si edhe vizitën në shtëpitë e rindërtuara nga kontributi i katër federatave pas tërmetit tragjik të nëntorit 2019. Shpreha mirënjohjen time dhe jo vetëm time dhe të komunitetit futbollit, por gjithë shqiptarëve për solidaritetin e tyre në një moment tonë shumë të vështirë. 40% e punonjësve dhe punëtorëve të kompanisë së president Gravina janë shqiptarë. Kështu që edhe ky është një solidaritet tjetër apo një shenjë miqësie dhe afërsie me ne. Pas konfirmimit në krye të Federatës Italiane, Gravina do të kandidojë edhe në ekzekutivin e UEFA-s. Megjithatë, sipas tij, vizita në Tiranë dhe takimi i katër presidentëve nuk ishte politik. Rappresentiamo in quattro. Ne të katërt përfaqësojmë gati 8% të federatave europiane të futbollit. Sot nuk duam të bëjmë politik, mund të flisnim edhe në telefon. Prezenca ime këtu lidhet me faktin se Italia, Shqipëria dhe futbolli duhet të qëndrojnë të bashkuar në rrugën e tyre. Një vit pasi Shqipëria u izolua prej COVID-19 dhe në tentativën për të rikthyer në normalitet, futbolli dhe tifozët kërkojnë lejimin e mbështetësve në tribuna prej ndeshjes kualifikuese të botërorit 2022 ndaj Anglisë. Ne kemi bërë kërkesë ndeshje me Anglinë të luhet me 30% tifoz. Realisht një ndeshje kundër Anglisë, Shqipëria nuk është se është një gjë që ndodh shpesh, kjo nuk ka, domethënë mundohemi maksimalisht që ta shfrytëzojmë këtë rast për të kënaqur spektatorët tanë me aq sa mundemi dhe për të bëjmë ata që të kthehen në jetën normale.